Të dhënat e Institutit të Statistikave të regojnë se për të disatin muaj radha struktura të komodues i vijojnë të konfirmojnë rekord pas rekordi. Numëri vizitorve në qërëshor të këti viti registrojt në 260.711 duke shënuar një rritje prej 29.7% krasuar me të njëtën periut të një viti më parë. Nëse i analizojmë si pas tipologi se vjetë të rritjen më të madhe kanë registruar turizet e huaj me 76.4% dhe në numër janë rreth 110.000. Ndërko nga nga tjetër turizet vënda janë rritur me 12.2%. Të dhënat për muajnë që shorë në mënyrë të përsëritur flasin për një rekord si të numërit e vizitorve ashtu dhe të, të numërit të netë qëndrimeve nëse do të krasoni me të njitën muaj të viteve të kaluar. Rajoni jugu të shtu si përgjatë gjatë muajt maj vazhdon të jetë më i preferuari nga turistët dhe në qërëshor të regojnë të dhënat e instat. Numëri vizitorve jo rezidentët cilët janë akomoduar në rajonin e jugut ka shënuar rritjen më të lartë me 2.5 herë. Në zonat bregdetare, kjo të reguës është rritur me 75% krasuar me të një të periut të një viti më parë. Numëri vizitorve të huajt të cilët janë akomoduar në hotele dhe akomodimet në gjashme ka shënua një rritje me 70%. Numrin e qëndrimeve nga nga tjetër në total është rritur me 52.8% krastuar me e një viti më parë në dorko që nëse analizojmë si pas tipologjis, në qëndrimën nga vizitorët vëndas pareqiten me një rritje dhe në 36%. Në shifra absolute, e numën në qëndrimëve gjithsej për muajnë që shortë të këti vidi është registrua në 683.713 në dërkosti pas tipologjisë të tyre janë registrua rreth 194.000 në qëndrimën nga vizitorët vëndas dhe 489.000 në qëndrimën nga vizitorët të huaj të cilët janë rritur me i 6.7%. Shifrat vazhdojnë të konfirmojnë rekordet të cilat të i kalojnë periudhen para pandemisë. Të donat që nga viti 2018 të regojnë se numrin e qëndrimeve për që e këti viti ka preku rekord, krastuar me të njëtin muaj të gjesh viteve më parë. Nëse analizën e përqëndrojmë si pas rajoneve, numrin e qëndrimeve të vizitorve të huaj të cilat janë akomoduar në rajonin e jugut, ka shënuar rritjen më të lartë me 2.7 herë. Në zonat bregdetare, kjo të reguasë rritur me 26.7% krastuar me që e viti 2022. Vizitorët e huaj të cilët kanë zgjedhur si destinacion Shqipërinë për muan qershor të këtij viti janë kryesisht nga Kosova dhe zënë rreth 12.6%, Polonia me 9.2%, Italia me 8.3%, Gjermania me 7% dhe Spanja me 4.3%.